Çdo fillim shtatori, brigjet e liçenit të Shkodrës bëhen mikpritëse të një prej aktiviteteve më të veçanta sportive, Triathlon Labit, një kompeticion tregarësh në notë, ciklizëm dhe vrapim që synon jo vetëm promovimin dhe ruajtjen e një tradite të hershme të kryeqendrës së Veriut, por edhe një ftesë për të jetuar shëndetshëm duke u marrë me sport. Absolutisht kërë dakord, ne du da këthejmë këtë në stil jetet. Bledar dhe Leonel Messi janë babe birë që morën pjesë në garat e zhvilluara dhe dolën fitues të vendit të parë në kategorinë respektive. I bëjë thirje të gjithë rive dhe gjithë njerëzve që të merë me sport, sepse e shumë bukur dhe shumë mirë për shëndetin. Gara ishte shumë e bukur, më pëlqen shumë, pra dhe vidhe e bëjë vit për vit. Sporti është shumë i mirë, të ndimon fizikisht, duhet të merën me sport. Kryebashkiaku i Shkodrës, Barth Spahia, tha se bashkia do të mbështesë këto nisma që synojnë promovimin turistik, sportiv e kulturor të Shkodrës. Sporti dhe aktivitetet e tjera do të kenë një vëmendje të veçantë. Padyshim, nëpërmjet këtyre aktiviteteve ne promovojmë edhe resurset e bashkisë tonë. Itinerari i garave ishte ndarë në notë 750 metra me nisje nga qendra e Shirokës, ciklizëm 20 metra dhe vrapim 5 kilometra.